Me afrimin e stinës së verës, ndihet nevoja për hapësira publike në plazhe. Për këtë, policia po vijon punën për goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e zënjes së hapësirave dhe ndërtimeve të paligjshme. Specialistët për krimet në komisariatin e policisë Durrës në bashkëpunim me stacionin e policisë Manës në vijim të punës për kontrollin e territorit për zënjen e hapësirave publike dhe goditjen e rasteve të ndërtimeve të paligjshme kanë evidentuar një rast flagrancë te Kepi Rodonit. Mësohet se është arrestuar në flagrancë shtetasi me inicialet S.A. 43 vjeç, panues në Ishëm Durrës, administrator i një kompleksi. Gjithashtu mësohet se është bërë arrestimi në flagrancë i shtetasve me inicialet L. 21 vjeç, G.B. 27 vjeç, panues në Ishëm, si dhe shtetasi me inicialet F.D. 43 vjeç, panues në Ishëm dhe F.M. 23 vjeç, panues në Manës për veprën penale dhe një ndim për ndërtim të palishëm, pasi ishin duke kryer punime të ndryshme në ambientet e një kompleksi. Materialet e kësaj çështje mësohet se i kaluan organit të akuzës Durrës për veprime të mëtejshme.